Bilanci i viktimave nga zjarret që përfshin ishullin e Mauit në Hauai arriti në 96 të dielën, teksa familjarët e personave të zhdukur kërkojnë dëshpërimisht për sinjale se të dashurit e tyre mund të jenë ende gjallë. Disa ditë pasi flakët e ferrit shkatëruan shumicën e qytetit turistike të Lëhenas të martën dhe të mërkurën, ekipe zjarrfiksish vijojnë ende betejën për shuarin e disa vatrave, ndërsa qenë nuhatës kërkojnë mes rënojave për të mbjetuar. Akanezi Vat, 38 vjeç, është një prej të mbjetuarve të katastrofës natyrore më vdekjeprurse në historinë e Hawajit. Ajo rrëfen se kishte mbetur e bllokuar në trafik bashkë me familjen dhe se ishin larguar me këmp mes tymit dhe flakëve, duke shpëtuar për mrekulli. Papritur flakët shpërthyen nga struktura e parkingut mbi një pemë më pas në një shtyllë elektrike. U përfshim nga paniku ndërsa fëmijët bërtisnin se po ndjenin shumë nxehtë në makinë. Në moment i thash bashkëshortit se duhet të dilnim nga automjeti dhe të iknim me brap. Guvernatori i Hawaii Josh Green paralajmëroi se bilanci të vdekurve mund të rritej, teksa zbuloheshin më shumë viktima. Ai u zotua se do të hetoi reagimin ndaj zjarreve, mes pretendimeve të shumë banorve se nuk i kishin dëgjuar sirenat e alarmit që paralajmërojnë mbi emergjenca të mundshme. Qenë të trajnuar për të zbuluar trupa kanë mbuluar deri më tani vetëm 3% të sipërfaqes së kërkimit. Shumë qytetarë u mobilizuan në rrjetet sociale, duke kërkuar ndihmë për gjetjen e të dashurve. Me qindra mbeten të zhdukur edhe pse shifra e saktë është e paqartë. Kostoja për ndërtimin e qytetit thuajse të fshirë nga harta të Lahainas vlerësohet në 5.5 miliard dollar, sipas Agjencisë për Menaxhimin e Emergjencave Federale. Mbi 2200 struktura thuhet të jenë shkatëruar dhe 850 hektar tokë janë ndjegur.